Anditën e dasmës, ka dhe prej atyre që janë muslimanet mira, në ditë që martohet, ma njëherë martohet, edhe shkon zbukurohet me haram. Si zbukurohet, shkon mu zbukuru të frizeri mashkull. Dhe ai dhëndri i cili e merë, s'ka drejt me shku me qëndru me ta para babës, me prek para babës, me prek flokt para babës, baba i dhërot me njëherë, ka dalë hëla se ke marë. A pse a prek frizeri i huj flok e regulan e zbukuran s'ka lidhje. A dhe e zbukuran frizeri mashkull nusen e huj. Ndërsa dhandri pa gjelozi fare e pret të dera. Allahu na rujt.